Mirë mëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njoj me titujt në faqet e para të gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sjell titujt Skema e re, shtesë për mbi 80.000 pensionistë deri në 3.360 lekë. Si mund të shtyhet mosha e punës dhe sa ndikon në masën e pensionit? Sa ndryshon përfitimi mujor pas shtesës nga 840 deri në 3.360 lekë, llogaritja dhe dokumentet e aplikimit sipas vendimeve të qeverisë. Partia Demokratike të rithemelohet. Analiza e gjekmarkajt duhet njerëz të pashantazhueshëm, as nga qeveria dhe as nga të huajt. Dilema dhe sfidat e opozitës shqiptare. Deputeti zgjedhur flet para Kongresit të 17 Korrikut. Gabuam në strategjinë parazgjedhore. Nga spionët e infiltruar të premtimi se do ktheheshim si udhëheqësit e demokracisë. Sekretet e ambasadave të viteve 90. Intervistat flasin Fabian Kati dhe Arjan Kalari, dy ndër protagonistët e eksodit në ambasadën italiane. Dëshmitë të penduarve me 15.000 euro mbyll një orë radarin. Përgjimet si e gjunjëzuan shtetin trafikantët. Mësuesit, datat e testimit për vendin e punës, ministria. Presidenti Biden emëron diplomatin Hovenier si ambasador në Kosovë, vjen nga Ankaraja. Në Velipoj shpërthem bombule e gazit, plagosen 4 antarët e familjes. Nga 60 zeganjori, botohet opinioni në 225 për vjetorin e deklaratës së pavarësisë. Nga Leonida Mërtiri, takime po, progres më shumë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, masakër zgjedhore, Partia Demokratike, gati raporti për zgjedhjet e 25 prillit. Raporti i plot do t'i paraqitet për shqyrtim kryesisë së partisë brenda 10 korrikut. Kuvendi kombëtar i Partisë Demokratike do të mblidhet më 17 korrik, ora 11. Çështja e parë do të jetë informimi mbi atë që cilësojnë masakrën zgjedhore në 25 prill. Ndryshimi i statutit, zgjedhja e Këshillit të Ri kombëtar. Analiza pritet të zgjasë deri në 30 shtator. Shpërthen bombole e gazit në një hotel në Velipoj. Plagose në rënd, 4 pjestarët e familjes Gjoka. Mjekja, nëna dhe 3 fëmijët kanë djegje në 90% të trupit. Qendra Spitalore Universitare Tiranë kanë djegje të rënda në trup, nuk mund t'i nisim për në Itali. Nga Fatos Shoqoli botohet opinioni ditës me titull 10 asat e diasporës. Nga Besnik Bakiu, gëzuar festën Amerikë. 4 korriku, shtetet e bashkuat Amerikës festojnë 245 vjetorin e pavarësisë. Juri Kim, të çojmë përpara demokracinë. Dosja hetimore, dy të penduarit, kundër prokurorit Maksim Sota, jetonte në shtëpinë me qira që paguaj nga kreu i bandës. Ndriçim kulla, kripa e bashkuvendimeve shqiptare që fishta ditit i derdh bukur në letra tona. Agjencia Kadastrës, 1206 pronarët që duhet të paguajnë tokën. Lista botohet në brëndësi të gazetës shqiptare. Ishtë të përndjekurit, financat japin edhe 2 muaj afat për 4.300 përfituesit. Hapat që duhet ndjekur, ku duhet të dorëzohen certifikata dhe prokura. Ministria Financave, çfarë ndodh nëse nuk plotësoni në kohë dokumentacionin e kërkuar. Life Pages, suplementi faqet e jetës, Rovin Laro, vuani nga hipertensioni. Këto janë hapat që duhet të ndiqni për ta mbajtur nën kontroll. Janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, pushtetarët të nxirë nga plazhet, pyjet dhe shqiptarët të sterrosur nga zjarret. Malet dhe pasuria kombëtare janë në mëshirë të fatit dhe po digjen nga zjarret, ndërkohë që pushtetarët lokal pas misionit të 25 prillit kanë nisur pushimet. Mali i Tomorit, së bashku me faunën, ka një javë që po shkrumbohet dhe deputetët e qarkut të Beratit, që 2 muaj më parë shkonin natën shtëpi më shtëpi si mamadhia për vota, tani kanë ikur në drejtim të paditur. Vendi nuk ka avion zjarfikës, por avioni qeveritar shëtit në tërbotën.
Kryeministri Edi Rama, Partia Socialiste mbledh asamblenë kombëtare para shtatorit, pritet të largohen drejtuesit politik që nuk morën vota. Dita e pavarësisë së Shteteve Bashkuara të Amerikës, presidenti Ilir Meta uron presidentin Joe Biden. Madhështia e Amerikës do të triumfojë mbi sfidat e kohëve tona. Kastrati ul çmimet e biletave ajrore. Nisin fluturime direkt nga aeroporti Kuksit për në Stamboll. Bileta vajtje 13 euro, ardhje 23 euro. Të pendurit të drejtësis, dosje strukturës së posaçme antikorrupsion. Ja si i fiknin policët radarët për 15.000 euro që të kalonin gomonet me drogë. Flet trafikanti, shefin antikrimit e korruptova me 6.000 euro. Berisha, Shpirti dhe Zibraka si binjak si amez, pse nuk arrestohen kokat e krimit dhe ish drejtuesit e policisë. Raporti i monitorimit të 25 prillit. Shoqata për kulturë demokratike, zgjedhësve ju mohua e drejta të votonin, ndryshimet e njëanshme të kushtetutës dhe cënimi i marrëveshjes së 5 qershorit. Qëndrimet e dyshimta nga Komisioni Ankimimi dhe Sankcioneve, përfshirja administratës në zgjedhje dhe shkelja e ligjit nga policia. Rafen Sefer Pasha, ish oficer madhor i kufirit të jugut. Si erdhi nga Amerika në Gjirokastër në vitet 70, shoku i fëminisë Enverit dhe dëbimi i tij si agjenti CIA-s pas letrës që i dërgoi Enveri duke kujtuar Dunavatin. Pse ushtarakët e KKV-s e cilësonin Kadaren me pseudonimin Dajko. Arsye që kadria e zbiu më quante Mussolin, lapidar i vrasjes së Telinit dhe pushtimi i Korfuzit nga Italia. Një opinion nga profesor doktor Algji Naqellari mban titullin Pse shumë njerëz kanë nostalgji për socializmin. Nga Hyqmet Zane, për çfarë demokracie bëhet fjalë në Shqipëri? Politika e ditës, Elmas Sherifi, pas teatrit, legitimiteti i zgjedhjeve vendore. Enver Bytyçi, gjyqtarët të mos kontaktojnë me ambasador. Xhemi Detmer, ekonomia u rrit nga paratë e krimit dhe korrupsionit. Soprano e njohur Ramona Tullumani sjell në jetë vajzën e saj Nicole. Mozaik dhe aktualitet, studimet në Turqi, kërkesat, aplikimi dhe dokumentacioni. Miltjadh Muçi, modeli i pushtimit të bregdetit vazhdon. Fiskalizimi si modeli falimentimit të bizneseve, shkak kostot. Shqipëria kap rekordin, partneritetet publike-private po falimentojnë shtetin. Mjekësi, muajt e nxehtë, nëntë këshillët për të mbajtur nën kontroll hipertensionin, myku i lëkurës dhe kujdesi nga plazhi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Fjala, 5 mëdyshjet e Bashës në shtatorin politik. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha në mëdyshjet politike për çështje të rëndësishme ku varet jo vetëm fati i tij. Nga parlamenti, ndërkombëtarët, çështja Berish dhe deri në qëndrimin për institucionet e reja të drejtësisë. Si pritet të luaj politikisht Basha dhe rreziku për të mbetur pengje manifestit politik që shkroi vetë 3 vite më parë. Të gjitha këto në një shkrim nga Sebi Alla. Verë e re në fuqinë e vjetër është rubrika ku Roland Qafoku sjell shkrimin një letër me 10 pika për ministrin e brendshëm Bled Çuçi. Nga Platon Nesturi, shënimi ditës, pse ndërhyet çdo vit për ndërtimet e paligjshme. Kurti nuk ndryshon qëndrim për ujmanin, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, palët t'i përmbajnë marrëveshjes së 4 shtatorit. Operacioni Shpirti, zbardhen dëshmit që fundosën policë, zyrtar dhe prokuror. Të penduarit e drejtësis janë shprehur se trafiku i drogës është bërë në sytë e policisë, duke dhënë emrat e personave që u implikuan në kalimin e 6 ton drogë nga Shqipëria në Itali. Roli i secilit prej tyre nga fushat me kanabis deri në transportimin tek trafikantët. Vaso Pasha, iluministi që i kushtoi jetën çështjes shqiptare. Shëndeti, sëmundja, kur nuk flet goja, flet trupi, shkruan Esmeralda Birçaj. Përzierja e vaksinave kundër COVID-19 ofron mbrojtje të mirë, janë titujt e faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, zonja e dosjeve. Një histori për dosjet që as janë hapur dhe as janë mbyllur, cili është autoriteti për informim mbi dosjet e sigurimit të shtetit në vitet 1944-1991.
dhe sa e ka justifikuar financimin për funksionimin e ti. Nga mbi 200.000 dosje, hapja e tyre nuk ka qenë më shumë se 3 apo 4%, dhe shumë nga dosjet e cituara në media të përzgjedhura, pa e saktësuar kur rrugën nga dolën dhe si shkuan të kolegët e saj të fist, synuan të rënonin njërën nga periudat më të lavdishme të historisë son, luftën nasional shërimtare. Gjykata në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Lawson raportoi sakt, Shkëlqim Berisha i përfshirë në gërdec. Vendimi i gjykatës së lartë i vë vulën përpjekjeve të Shkëlqim Berishës për të shfaqsuar për akuzat ndaj tij dhe tashmë i hap rrugën gjykimit të tij në Shqipëri për këto akuza. Analizë, edhe Bakeri do ta kishte bërë si kter Berishën. Nga Arben Duka vjen vargjet Aleanca për teatrin, po ngopet me lugën Bosch. Afatet për maturantët, garat e sportet, datat kur do zhvillohen konkurset e pranimeve dhe regjistrimi. Telebingo shqiptare, çmim i madh u fitua në Tiranë. Të dielën luhet për rrogën dhe makinën. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Shtetet e Bashkuara të Amerikës shtojnë goditjet ndaj Metës. Presidenti lihet në hije gjatë festës për pavarësinë. Ja mesazhet e ambasadës me fotot nga takimi. Meta në alarm nga shkarkimi. Entourazhi i presidentit nis sulmet ndaj kushtetuesës dhe Vitore Tushës, paranisjes së gjykimit. Gërdeci, shuhen shpresat e Shkëlqim Berishës në drejtsinë amerikane. Gjykata e lartë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës refuzon padin pas shpalljes non grata të Sali Berishës. Zbardhet dosja, ja si shoqëruesit e Tahirit ngarkonin drogë në gomone dhe e çonin në Itali, rinin të armatosur dhe me radio policie. Ja si policia ndimon të trafikun e drogës, drejtori kufirit fikte radarët për 15.000 euro, efektivët lironin personat e arrestuar. Muarem Gjafa replikon sërish me Ali Madhin, mashtron për luftën antifashiste nacional shlirimtare. Balistët janë të sakt në shifra vetëm për pula, nuk la e dot njolla e tradhtis. Nga Alaudin Malaj te Evelina Qiriako, Komisioni i Posaçëm i Apelimit u mbyll derën të dorëheqërve para vetingut, për jashtim me 15 vite nga sistemi. Degët e Partisë Demokratike shpërthejnë në kritika ndaj lëvizjes socialiste për integrim. Alaadve dhe Ilir Metës punuan kundër nesh në 25 prill, të distancohemi prej tyre. Kushtetusja drejt plotësimit me 9 antar, zbardhen emrat që kanë aplikuar për 3 vakansat e gjykatës së lartë, dosjet në këshillin e emërimeve në drejtësi. Klodian Hoxha, artistët e sektorit të pavarur të papërfaqësuar, të ketë plan ku të suportohen dhe projektet private. Komend dhe analizë, në këtë rubrik nga Bardyl Beko vjen artikulli O, sa të lumtur jemi kur paguajmë taksën e detit. Nga Besi Bekteshi, kompetenca dhe serioziteti, dy veti që instalacioni shtet shqiptar nuk i pranon. Nga Paneli Bardhi, Gjergji Shola, shembulli adhetarit, janë titujt e faqes së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt, Odiseja e tre gjyqeve që rëzuan Shkëlqim Berishën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kronologjia trevjeçare që nga 2018. Festa e pavarësisë së Shteteve Bashkuara të Amerikës, Meta i ngrysur kra Ruçit, Basha i lumtur kra Bardhit. Del ekspertiza aksidentit që i mori jetën një familje, jashtë shkaqet e përplasjes nga Audi. Nga Lani te Koklopa, roli i krerëve të policisë dhe prokurorit të Vlorës në trafikun e drogës. Nusreti kërkoj nuse në Shqipëri, por miqt dhe gruaja e zhvatën dhe i mbyllën telefonat. Kur Enver Hoxha sulmoi sekretarin e parë të Korçës, i jeni një fodull i rrezikshëm. Nga Merobaze botohet artikulli Humbjet e gjyqeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë arsye pse Shkëlqim Berishës duhet i hapen gjyqet në Shqipëri. Nga Ben Andoni, Shqipëria e Ballkanit dhe Shqipëria e Bashkimit Evropian. Nga Enver Robelli, një vdekje në tramvaj. Antena brenda familjes, Bilushi i Metës i shkruan Karminës, gjirin e Meksikës po e shkatron Amerika. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, dosja e drogës.
Truprojat e Tahirit, truprojat e Tahirit trafikantëve, punoni të qetë se jemi ne. Operacioni iniciuar nga antimafia italiane ka konfirmuar dhe njëherë implikimin vertikal të kupolës së policisë së shtetit në trafikun e drogës, që arriti kulmin gjatë viteve 2016-2017. Drejtor policie, bashkiak, prokuror dhe deri te truprojat e ish-ministrit ishin angazhuar fort në këtë biznes të paligjshëm, duke shndruar të gjithë vendin në një plantacion të stërmadh kanabisi. Dëshmitë të penduarve të drejtësisë flasin se si të besuarit e ish-ministri Tahiri, i konsideruar nga Rama si kampion i luftës ndaj krimit, ktheheshin deri në hamej të sasive të drogës që ngarkoheshin në skafe drejt Italisë. Sot në mandatin e tretë askush nuk mban përgjegjësi për atë që ndodhi në mandatin e parë. Turizmi Shqipëri-Greqi, të dyja palët mund të përfitojnë. Sezoni veror. Greqia është një nga destinacionet turistike më të famshme në botë. Shumë shqiptarë zgjedhin të kalojnë pushimet atje. Turistët grek në Shqipëri janë të rrallë, por vërehet një interes në rritje. Marrëdhëniet, Kosova e haron demarkacionin me Malin e Zi. 245 vjetori, të gjithë urojnë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Basha, njerëzit janë krijuar të barabartë. Krerët e politikës shqiptare ju kanë uruar Shtetet e Bashkuara të Amerikës 245 vjetorin e ditës së pavarësisë, duke vënë në dukje rëndësinë e marrëdhënieve historike mes dy vendeve tona. Velipoj, 4 të plagosur nga shpërthimi bombolës së gazit. 4 pjestarë të një familje mbetën të plagosur mëngjezin e djeshëm nga shpërtimi gazit të një bombole e gatimi në një prej hoteleve të plazhit të Velipojës. Nga Artan Fuga, bëtojt opinioni, hakmeret teatri me ne, spektatorët në koma. Nga Zef Preqi, për te i përgëzimeve për spakun, strukturën e posashme antikorupcion. Krimet e komunizmit, soli drit për pukën dhe fusharzin, vetë mori terin e burgut. Arsim, këndvështrim, edukimi parauniversitar dhe vlerësimi dijes si strategji kombëtare, shkruan Azmi Stringa. Nga Ndriçim Mehmeti vjen artikulli Braktisja e premtimeve për arsimin. Këto janë të gjithë titujt e faqes së parë të gazetës Mapo. Gazeta Standard, dosja e operacionit Shpirti. Zbardhen rrëfimet e skafistëve. Roli policisë shqiptare në trafik. Për 15.000 euro fikeshin radarët për kalimin e gomoneve me drogë. Gjykata lënë në burg 14 prej të arrestuarve. Prokurori Sota dhe zëvendës drejtori policisë Ilir Balla në arrest shtëpie. Bashkëpunëtori drejtësisë, dy shoqëruesit e Tahirit ngarkuan me drogë gomonen. Gjykata kushtetuese zbardhi shkeljet me teatrin kombëtar. Partia Demokratike thirrje strukturës së posaçme antikorrupsion pas vendimit. Arrestoni Veliajin. Aleanca letër publike Kastriotushës dhe Vikena Kamenicës. Mos këndoni në një skenë krimi, do të performonin te teatri. Ambasada. Vitin që vjen që më përpara demokracinë. Meta, mesazh urimi presidentit Biden. Urim për ditëlindjen e 245 Shteteve Bashkuara të Amerikës. Magazina Arsenal shpërthejnë bombulat e gazit në hoteli në Velipoj, plagosen 4 antarë të një familje. Emigracioni, shqiptarët të parët në rajon. Anketa, 26% e shqiptarëve duan të largohen. Fluturojnë nga Shqipëria, shifrat e bankës së Shqipërisë. Para jashtë banke, në 2 vite qarkullimi u rrit deri në 4 herë. Organizata Botërore Shëndetësisë paralajmëron, për hapja masive variantit Delta të COVID-19 në Evropë, çfarë duhet të dini? Tre të rinj shkruan me dorë traktet e para për rrëzimin e Enver Hoxhës. Historia pabesueshme vjen me një dosje në brendësi të gazetës Standard. Në këtë gazetë në rubrikën Mistere vin titujt 6 objekte të ndërtuara nga njeriu që shihen nga hapësira. Planeti X konfirmohet nga NASA. Videot e rrjedhura nga zona 51, dëshmi të rëndësishme për ekzistencën e jashtëtokësorëve, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Liberale në faqen e parë titujt Procesi i Berlinit, Merkel, nevojitet pajtim. Kancelaria Gjermane Angela Merkel ja kushtoi mesazhin e fundjavës konferencës së saj të fundit me liderët e Ballkanit Perëndimor, e cila do zhvillohet sot në mënyrë virtuale.
Dëshmia, drejtori kufirit fikte radarin për 15.000 euro. Trafiku i drogës, një prej bashkëpunëtorëve të drejtësisë ka rrëfyer skemën si veproi me tre radarët e detit shqiptar. Shpërthem bombola në hotel, plagoset nëna me tre fëmijët, velipoj, mjekët, situata shëndetësore është jashtëzakonisht kritike. Editoriali shkruar nga Andreas Kluth mban titullin A duhet të detyrohemi të marrim vaksinat anti-Covid? Nga Imer Moshkole vjen komenti Po, keni fituar më 14 shkurt edhe? Certifikate mentorshipit, 50 mësuesit e shkollave profesionale, trajnim në Universitetin Europian të Tiranës për këshillimin e karrierës në komunitet. Në brendësitë gazetës liberale, sot është suplementi letrar Literatura. Dante, koha dhe letërsia sot, është titulli që vjen në faqen e parë të gazetës liberale. Gazeta Panorama Sport, strategjit për finalen. Itali, Spanjë dhe Angli, Danimark do të luajnë shah. Enrique kërkon të ringjallë tiki-takën. Zbulohet plani B i Mancinit pas Spinacolën. Ndeshjet gjysmë finale nesër Itali-Spanjë në orën 21, të mërkurën në orën 21 Angli-Danimark. Precedenti, Hija Erikseni do t'i përndjek, interisti i dënoi vendosit në 2020. Kane dhe Southgate nuk kënaqen, kapim finalen dhe hymë në histori. Barella bën presion, Jorginho dhe Verratti si Xavi me Iniestën. Ndeshja me luajtur ndërkombëtarisht, janë numrat e çmendur. Analiza taktike, Azzurrët humin shumë pas Spinazzolën. Çmontohet Gjermania, pas Krosit ikët dhe Gündoğan, Hummels dhe Müller. Kupa e Amerikës, Argentina dhe Brazili super, Messi do finale me një rekord të Peles. Gurishta, Vllaznia është gati për Europën. Kapiteni Shkodran, Shirokin nuk e nënvlerësojmë, por duam të bëjmë hapin e madhë. Tirana, Legia në mod, oferta dhe Ismail Gecit. Partizani, dy të huaj, nuk kalojnë provën. Sota, vishet i kuq. Janë tituj të faqes të parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezua kështu të gjithë tituj të faqeve të para të gazeteve që kanë britur në studion tonë këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë, njëftoj në numrin tonë të telefonit 0522 302-53 për të sill këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Por më parë do ftoj regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.